Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Nëse unë nuk do ta kisha ndaluar, ai për pak do t'u përplaste. Pyes veten pse ai nuk erdhi për drek. Unë mendoj se ai thjesht ka shkuar për ecje dhe të qetësohet pak. Sigurisht në atë lloj situate ku është ai do të jetë kaq e lehtë apo jo? Jody. Klashi dhe Lucy nuk janë këtu gjithashtu. Unë e di se ku janë ata. Mos më thuaj që po rregullojnë zogun e dragojt. Zoda. Ai është diku në këtë planet dhe në një mënyrë apo një tjetër, unë duhet që ta ndaloj. Unë po mundohem që ta rregulloj makinën e Rikut para garës. Por si mund ta përfundosh punën në kohë, edhe nëse ti qëndron gjithë natën zgjuar? Është e pamundur, por vetëm gjë që mund të bëj është ta provoj. Por që ne mund t'ja dalim nëse punojmë së bashku! Po! Lucy, më sjell pankatësin e shpejtësisë! Sigurisht! Unë mund t'ju ndihmoj gjithashtu! Faleminderit shumë! Të më falësh që ta shkatërrova makinën! Nuk ka gjë, Lucy! Edhe unë vetë të kisha bërë të njëjtën gjë siç bëre ti! Ha! Po ne tjerët pës naftoj kush në fest më. Jody. Të lutem baj nerva. Jody mos. Me sa duke ti dhe Klashi keni nevoj për gjithë ndihmën e mundshme. Dhe ta kthejmë të yllin e vogël për sërinje. Nuk ka shumë kohë. Tani të gjithë duan që të bën mekanik! Zoda, ti mund të fillosh duke numëruar paratë të çmimit. Piloti e re ishte armike, por unë ja rregullova qefin. Ne kujton se të mundesh një pilot ka për të më zgjidhur hallet e mia? Ata kanë një skuadër të madhe që po punojnë kundër meje. Ata po fitojnë gara dhe çmime parash të mëdha. Unë dua që ti shkatërrosh ata një nga një dhe sigurohu që ata nuk kanë për të garuar më kurrë. Kënaqësia ime. Nesër është gara dhe sigurisht që kemi për ta djegur fare. Dhe nëse ndonjë pilot do të mundohet të ta kaloj, unë kam për t'u marrë me të dhe ti shkatërroj fare. Ka diçka që nuk shkon me makinën tënde. Ha? Unë mundova që ta rregulloja sado pak Zoda, por disa lloje pjecësh janë të vështira për t'i gjetur. Baba, unë nuk i dua pilotët e pavlerë. Tani ne kemi shumë pjesë të tjera. Zogu i dragojt është gati për nisje! Tani është edhe më e fuqishme se sa më parë. Ti dhe Klashi keni bërë një punë të mirë. Ju duhet që të jeni krenar. Faleminderit që të gjithëve. Ne nuk mund ta bënim këtë pandimën tuaj. Në rregull, skuadra. Ne kemi një ditë të rëndësishme nesër. Tani që ti ke marrë përsëri Zogun e dragojt, unë e di që ti ke për ta mundur Zotën. Nëse nuk e ke marrë vesh akoma, edhe unë kam për të garuar në atë garë gjithashtu. Unë do të bëj ti, por që të dalësh i dyti. A nuk supozohet kjo që the të ishte e para?
Ja ku është. Në rregull. Zoda po garon në makinën me numër 13. Mos e lejo ato që të fitojë ato para. Ju uroj fat të mbarë. Faleminderit Jody. Unë do të bëj më të mirën. Ne kemi nevojë më shumë se sa fati. Kjo rrugë është jashtëzakonisht e rrezikshme dhe vetëm një pilot i vogël nuk mund ta manovrojë këtë. Kështu që keni kujdes. Që të gjithë mendojnë se kjo është një garë midis Zodës dhe Rikut, por unë kam për t'i surprizuar që të gjithë. Unë do të jemi parë në vijën e finishit. Ti kujdes Zoda. Nuk kam për të bërë çfarë do të gjë që të ndaloj ty. Ja ku po vi! Koha për pak më shumë shpejtësi! Treqin, duhet që dhe ne ta bëjmë këtë që të mundemi të arrim të Zoda! Unë nuk mund të kap dot atë! Suku i të rëgojt po esëm dhe më shumë ka dajsën e parë! I qka nuk shkon me zogun e dragojt, po ngin shumë brapa. Hë, vazhdo shiko, kjo ka për të qenë një surprise, apo nuk është kështu Lucy? Këtë drejt. Motorët e mi po nxehen shumë, më duhet ta qetësoj pak ose makina ka për të shpërthyer si një vulkan. Unë do të mësoj Zoda që mos të ngatrohesh me Jack Levin. Motorët e makinës së ti janë në një nivel rreziku. Ai duhet ta shqetësoj motorin sa më shpejt. Erdhi koha që unë t'ja kaloj. Hej, largohu! U munda, është i gjithi fajyt, Rik. Mu nuk kam më dhaq më qi, sa kam pasur dikur. Fari ke bërë zogu të dragojit. Te gara i testimit që bërë atje, kur arre që zogu i dragojit ishte shumë i vështirë që ta kontrolojë në shpejtësi maksimale. Jap se u përplasa. Zogu i dragojit është shumë i vështirë që të kontrolojët dhe në gjende normale, por dhe kjo ka për ta bërë më keq. Pra unë ula funksionin e presionit që motorët të kenë më shumë fokus të sistemi. Më duhet që t'ja ulja fuqin. Por Riku ka më shumë kontrol tek makina e tij tani. Dhe që të ty pranuam që është më rëndësishme që të jetë më praktike se sa fitimi i garës. O nuk e kuptoj se si ai po ja del mban me mua. Nuk ka asnjë mënyrë që unë ta lejoj Zotin të fitoj këtë herë. Çfarë? Motorët e mia shumë të nxehta, unë dua që ta ngatëlsoj pak. Tani është mundësia ime. Hey, prit! Kjo është për trikët e tuaj idiotë që i bëre Jackut. Hej, prit, a ishtë duke garuar shumë afër meje. Faleminderit që më shoqërove mua, por tani është rradha jote që të luajmë duke ndjekur liderin. Në rregull, unë ndoshta nuk kam makinën më të fortë, por shpejtësia ime më jep mua një avantazh në këtë kompeticion. U bëmë të vërtet një kohë gjatë që nuk kemi parë, Wheeler! Zoda? Unë kam pritë 150 vite! Për këta! Shemi përsëri në garë në radhës dështak! Prit! Zoda! Zoda! Lucy Liberty, a mos jam sërish në telashe? A mos do të thot kjo? Kur ti ta vendosësh atë, ti s'do të jesh më një trajnuese. Ne do të ofrojmë të mundësinë që të bësh një antar e re e forcave policore. Lucy, tani e ke ti në dorë që të zgjedhësh. A je gati që të rrezikosh jetën bashkë me ekipin ton të policisë që të ndalojmë organizatat e hijes së zezë dhe milionat e errësirës? Kjo është punë me rrezik dhe ne kuptojmë se ti zgjedh që të largohesh. Por nëse pranon këtë, ne do t'jemi krenar që t'kemi ty në ekipin tonë.
Ju premtoj që nuk kam për t'ju zhgënjur. Mirëse erdhe Lucy në ekipin e fortave policore.